Përshëndetje, shikues të Klan Kosovës. Betejë për Gjilanin ndoshta ka përfunduar ose në një farë mënyrë ka përfunduar herën e kaluar. Por balotazhi është ai që ndoshta vështirë që do të ndryshojë diçka edhe për faktin se Lutfi Aziri në betejën e tij bashkë me Sami Kurteshin e ka krijuar një përparësi. Po si e shohin Berati, Fisi dhe Astriti këtë përparësi dhe si do të duket balotazhi, do e shohim gjatë kësaj analize edhe duke analizuar debatin e sotëm. Përshtypja parë për debatin Berat. Pak a shumë sikur debati i rundit parë, pra Luta, unë mendoj që e kam thonë edhe atëherë, është një politikan i pjekun, është ma konkret, ndërisa kandidati i vetëvendosjes, është refuzus, pra që shtojnë, anglisht e përdojnë refuznik, pra se se ditësan nuk bën, nuk nëreqet, nuk shko kështu, kjo keq, pra patro shpirti pozitiv për qytetin e vetë. Edhe ajo që mboni mu për shtypje mas shumë, të tash ona shkajtë tyre, ke një moment ku folte për të kaluarën kandidati i vetëvendosjes, edhe tha me Kogja Krenari, tha unë jem konta marxist-leninist, tha, e kushtra i tha, je halo, edhe nuk e përjashtojke, audi nuk të i ke jusja moa, kom ra pishmana. Në përëndim, në bashkim e Europian, marxist-leninizmi dhe komunizmi është i barabartë si ideologi edhe me nazizmin. Pra, para tri... A, për shak viktimave të mëdha që ka shkaktu? Para tri dite ishte një shkrim në Wall Street Journal, thoshte që mas shumë të viktima ka shkaktu saksisht ideologjia i cili ai thoshte që unë i përkas ose i kom taku marksist-leninizmit, një 100 milion veta ndek për asaj ideologjie. Edhe me dalë sot në vitin 2017 edhe më thonë unë e kom qenë, është pak a shumë s'po ku me kërku falje, adin për atë edhe nuk kështë qenë marksist-leninist në Kosovë, thonë në Zvicër jem konë marksist-leninist, se me paskon këtu ju zëllum edhe jo Shqipnia, jo anejtu i mos pasin vërmata, a me jetu në Zvicër, e më thonë unë jem konë atje marksist-leninist me një ven të lirë. Kjo për një men ishte pak problematike. Po më nëja ishte një, si më thonë, një rëshqitje freudiane për janës tina, se na kemi di që a i ka qenë, po a edhe e konfirmoj këta publikisht. Pasaj pjesa tjetër e debatit, ajo farloj qasja e ka hersh me levizis vetëvendosje, që kush do që i ngrit akt akuza levizis vetëvendosje është prokurori pushtër, edhe i korruptum, kush do që i ngrit akt akuz tjerve, o prokurori mirë, pra i kena dy loja akt akuza si mas tëne. Akt akuza për terrorizm, që është e pranushme, akt akuza për korupcion, që është e papranushme. E për mu si njëri që mirëna me analiza edhe me shkrimi, unë mendoj që për i dytë këshia terrorizmi është ma keqë sa korupcioni. Edhe sepse korupcionin e zhbin dyqyshe hjek, mentalitetin terrorist edhe dëshiren mi glorifiku aktet terroriste, është pak probleme me zhbë. Pra është pak problem me qërënjus. E këtu në esë dhe dëgjum një njëri cili thështë që jo, ato janë akte heroike, zullat kunder kuvendit, akta kuzat edhe ato gjanat nuk janë, e tash, gjithashtu është një qeshti put, thështë, unë e kur dvi, thëjke, kriminel t'i heki, se ata janë kriminel, e ma një letë mirë gjyësia, jo, e së kriminel halo, gjyësia vendosë, a kriminel halo, e këtë thështë, unë i përjashtoj kriminelt, e ma një letë mirë të gjithësia, që a mi qënë gjithësia, e kua kriminel tashme, pro që a qënë ti një kriminel në gjithësia, është gjithësia që të regonë është kriminel e ju. Pro kështë i kontradikta edhe ishte me shumë pikpytje për mendimin tim, po mënej performansa ti du të mu shiku në kontekst kogja serios edhe kogja me dyshimet më dhoja, sa i përket planëve për të ardhme në Gjilanit, ne i dëgjumë ato, më pëlqej mu kjo qasja e pastrimit lumejve, që t'jem i sinqert, pro nëse Gjilani e pas ka këtë plan për mi pastru lumejt, njona pi plagëve kryesore të Republikës Kosovës, në dhe matu që s'kena lumë, pro nëse në bashkimin e Europian është egzistën një standard që gjithujnë atë më konë të pishëm, na nuk kena jo që jesë janë të pishëm, as të lashëm, nuk janë, pro, as më himu lasban atë, le më i pia ta ujna, adi pej keseve, pej bërlogit, nuk më ne kalon lumin, adi kam me dole me kalu së munësh. E nëse një ndëgjova Lutën, fliste për një asistencë, një donacion ishte nga Austria për qeverinë e Kosovës, Gjilani pas ka marrë ato, pasaj për infrastrukturën rrugore kemi diskutua në misione tjera. Fis.
Voilà, po realisht të përballjen e dy veteranëve të politikës, zoti Kurteshi e zoti Aziri janë realisht moti në skenën politike, me një diferencë që zoti Aziri rrinte më mirë ky diskursi menaxherial se sa zoti Kurteshi. Do të kisha dëshiruar që zotin Kurteshi ta shihja pikërisht në rol të një prokurori, sepse në këtë vend ashtu kështu i mungojnë prokurorët e zot, në aspektin politik është shumë vështirë të flitet diçka tjetër përveç se një sigur fitore pothuajse të sigurt të zotit Aziri, sepse diferenca në një është e madhe dhe konstelacioni i forcave në Gjilan është i atill që realisht të zotin Aziri e obligon vetëm ta menaxhoj kohën deri në ditën e zgjedhjeve për ta realizuar fitoren. Soj përket kësaj çështjes marksist-leninizmit që e përmendi zoti Kurteshi e kundroi prej një vështrimi pak më ndryshe se Berati, ne e dim çka do të thotë marksist-leninist shqiptar i viteve 80, ajo ka pas një farë ndërlidhje me patriotizmin, me enverizmin, me shqiptarizmin. Mendoj që zoti Kurteshi nuk do duhet të ishte marksist-leninist i tipit Stalinit, atë. Po, kjo është mendim, nuk e njofën zotin Kurteshi, po t'i kthejemi prap Gjilanit, mendoj që fakti që është tërhek një investim i tillë i qeverisë Kosovës si ndërtimi i rrugës autostradë për në Gjilan, ja jep të gjitha epitetet e herojit të zotit Aziri për atë qytet, sepse në gjdo personalitet tjetër me një tjetër figurë politike, dhe ta kishte shumë të vështirë ta tërheqte një investim të tillë. Për ndryshe, Gjilani si komun është jashtëzakonisht komun e rëndësishme për shkak të pozitës së saj geografike dhe ndërlidhjes së saj me shqiptarët e Preshevës, Bojanocit dhe po ashtu edhe të Kumanovës me rrugën e re që po hapet atje në Stanqeq. Në anën tjetër, do të kisha dëshiruar më shumë vizion prej kandidatëve për Gjilanin, më shumë ide për një zhvillim të ekonomisë. Nuk besoj që Duhani do ta revolucionoj ekonominë Gjilana, se tash duhet më shumë talent dhe më shumë, si të themi, kreativitet për ta ringjallur ekonominë Gjilanase. Sa i përket prapë dhe njerë pikthejmë debatit dhe raporteve ndër njerëzore, aty patëm një raport pothuaj se miqësor. Zoti Kurteshi ishte më pak agresiv se që din të jetë në paraqitjet e tia publike. Pothuaj se edhe ai vetë ishte i gatshëm të pranon të që situata cilën ai gjindet politike është jashtëzakonisht e vështirë për të ecur drejt një fitore eventuale në Gjilan, dhe e shoh si një komun me pak probabilitet që të ketë qëfar do befasije në raundin e balotajit. Astrid? Po, debati baton ka qenë përgjithsi kështu i butë, po në momentet caktume ka pasë akuza shumë trona posa qesh nga kandidati i VV-s. Qa ku mujtë me parë që e kemi pati Lutfej Haziri, cili jo shumë dalu shumë për hera e tjera, për ka qenë pak më hera reaksumë se zakonisht. Kjo me gjas ka të bëjmë me faktin që a e tash ka një farë, e ka bo një thyrjet malë të rezultatit në raundin e parë në Gjilan, edhe ka një përparësie që edhe a jep një konfidencë. Me gjithat, kjo konfidencë me ndoj që nuk duhet të bazohet shfor njeri unë konfidencën e rezultatit në raundin e parë, sepse një dit zëdhore, 19 nëntori të bën kryetar, apo të lenë pa qenë kryetar, kështu që nuk me ndoj që duhet të relaksuar. Tash, bazë kësaj ti relaksimit, e pashë që nuk kështë jetë shumë i dhonë me u marë shumë me akuzat që bashin, ka qenë një seri e madhe akuzave nga zoti Kurteshi, drejtuar edhe punës e administratës, po dhe akuzave personale që u bënë paka shumë një pjesë e debatit ke edhe personale aty, po nuk u dhash shumë aty, shënte nga një fore që i dhejmi shumë, po nuk theluaj. Pra, ma shumë e pashë që lutën të fokusum ka
tendenca për me tregu se çka dëshiron me bo këto 4 vite të ardhme, edhe kjo pjesa ku mbrohen ndaj akuzave ndaj punëve të atij mbojë ajo. Nëse e shohim totalisht, on më shumë kom dëgju se nga Lutfi Aziri se çka do me bën 4 vjet të ardhme sa nga zoti Kurteshi. E tash zoti Kurteshi në anën tjetër për mendimin tim është ka po çikoj kaq shumë debat, kuptimin që ka qenë aktiv në fushatat në ballotar në raundin e parë nuk u vret shumë debat, ndoshta se ka pas shumë njerëz, do gjona atëri kishë as nuk i nike mirë. Për të ka dy herë kush është, u ka qenë aktiv, i fokusuan. Po fokusin e ka pas kryesisht dhe ballafaqimin direkt edhe me Lutfi Azirin. Nuk ka qenë shumë i fokusuar në çka do me ofru sekretar komune. Tash, këtë që këj fokusi ti ndaj lutës, po jo ndaj ofertën ndaj qytetarit, për mendimin tim ka bërë dy gabime, në këtë qitë lufti ka bërë dy gabime. Natyrisht e kalumja nuk mohohet, edhe kjo pjesëmarrje në qenë pjesë e grupeve marksiste-leniniste, me cilën mund pak edhe pajtohem me fisin që ma shumë kanë qenë levizje nacionaliste, se sa levizje kriminele të cilat i dënën bashkimi evropian, po me gjithat në momentin e sodit, në kohën kur jemi të folë për shekullin 21, jemi të shku për vitin 2020, a i kurfa argumenti cilësor nuk paraqet. Pra jo, du të më te kalu si teme, dhe mu s'po marë folë për bazë, nëse ke qenë, nuk e përmen 2020 në atë punë. Së stenë punë kur gjë. Pra me ndoj që ka bo gabim. E tashtu e pot parasyrë një pjesë e madhe, edhe e shtetarëve të Kosovës ka pak problem nga perspektiva e sotit me identifikimin me qoftë si LPK, qoftë si marxist leninist, pra ajo nuk i him punë. Mendoj që ka bo, kam i bo sherrë më shumë, se sa që ka me kallëzu diçka që ka bo. Dhe e dyta, na jemi në balotazh. Edhe ajo nuk është vetëm balotazh, por është i dyti në balotazh. Edhe me votat e vetëvendosjes, se me votat e raundit parë, shumë larg fitores. Tash unë jazo shumë për të madhe që në shumicën në një pjesë thelpsore të argumenteve të ti, thuaj ne vetëvendosja. Thonë të ne vetëvendosja, ne jemi të parë që e kemi bo këtë punë, ne luftojmë korupcion, ne e bojmë këto. Po atëherë zoti Kurteshi mendoj që i ka dëmtu vetën më shumë, sepse ai për të dalë i pari do të marrë vota tjerëve. Kush është sot që jep vota? Zotit Kurteshi, për me thonë na vetëvendosja e bëmë. Kështu që mendoj që taktikisht ka gabuar në dy pika të cilat kanë me pas pasoja zgjedhore. Edhe ka pas aty edhe elemente tjera, kështu që edhe thash, nuk ka qenë shumë i fokusum në ballafaqim, pajtona me fisin dhe i dikun, e ka pas një rol të prokurorit, nuk e di ajnë akuzat sakta jo, nuk jetoj në Gjilan, nuk e di ajnë akuzat sakta jo, për dokumentacion kishë pas mjëdhë bukur shumë, për kisha dokumentacion që e kam mjëdhë bukur shumë, mendoj që nuk kam e arrit me konkretizu. Përshka të gabime që i ka për. Mirë, kësha do është veç për të që kjo marxist-leninizmi të sonë me nëjë që nuk o që ka që thjesht. Na këna një person të arrestum të këty në grupeve, pra syri popullit, si thilët e organizata, që është të përbohme kryesisht për këti brumi. Nuk janë një, po disa. Janë disa. Pra është kjo provenience, pra është kjo mindset i njerëzve. Pra na edhe ma tutje me gjasin atë vetmit, sepse me rezolut të këshillit e Evropës dhe bashkimit e Evropian, ti e ki obligim si shëshni mu distancu për e asoj periude. Pra është një premje që i bohët edhe një dig komunizmit dhe marxist-leninizmit. Po për sërisë, nuk ka qenë marxist-leninist në Kosovë dhe në Shqipni, në Zvicër. Po dhe, po që ashtu e në kom përshuar plët, nëse him me këshyra ashtu... Këtë gabim e kam posë. Nëse him me këshyra ashtu, na du të mu distancu edhe për ju të stu që kësë, themi lusë është Levizja Populore e Kosovës që është organizatë marxist-leniniste. Ka qenë gjenizë, po. Nëse mirë këtarve qëtetit, po më në gjenizë, po thëmë, si themi lusë. Mirë po, ideja është gasht... Okej, nuk po thëmë që jënë gjithë mirë, jënë të pa, ligji nuk du t'i trajtoj këta, për vëprimit e tëmve. Po, nuk ja kësha ep qatë peshë kriminalet që aje konventa e Komisionit Evropian me cënë në pajtona, nuk ja kësha ep këtë me grupëve shqiptare, këtë jënë konkurësisht 30-30. Jo me vestisht kushtë rapyti qartë. Po, nuk menoj që ajo sot është diçka kvalitet. Qa to përdojmë, nuk e di përshë, kvalitet nuk është. Edhe kushtë a i tha... Nuk e denoj si kur për shemë lajo konventa, se shumë në bonë ashtë. Kushtë a i tha i halo dhe matutja, vëdin, janë incizimet nuk u përgjigj, pra nuk tha që jo bre kom bo një vi. Unë kom një plët antarë të marxist-leninizmit të asoj frimës që e përpërmenti, që e kanë bo një distancim dhe thujnë që na mos jena, ka qenë ashtu si po e thunë ti, pra, ka qenë një levizi ma shumë nacionalisë së sa marxist-leniniste, mirë për në 2017, në tjetë matutje me pas një lëj rezerve, ose një lëj
nostalgjie për atë lëvizje. Mendoj që tash, domethënë sot më pyet dikush do të pra, bëj distancimin e çart. Po, vetë çta kam unë. Vetë çta. Me na vet na kushton pas shef ato lëvizjet. Po de. Për nacionalistë shqiptare me kon këtjera demokratike. Edhe në sen tjetër ke. Çfarë kena problem si shosni? Ja akuzoj që lutën tha për lidhje me presidentin Thaçi. Ne ona pipikave. Ne na kanë shtimë votu presidenti Thaçi për këtë ombudsperson. Pra, na kemi votu me urdhën presidentit Thaçi. Edhe vëllahun e tij, djalin e Hoxhës, ka qenë zyrtar i lartë. Tash fakti që ti vendose, si më thon 3 vitet e fundit, mu dopi presidentit Thaçi. Kurtesi ka qenë PDK dhe një prej... Po de? Po. Demek, PDK dhe PDK, abudin, ajo e shalloni parë. E tash me akuzu lutën, me thonë që ti jahur me presidentin Thaçi, pse ti pas ke vendos 2 vitet e fundit, mas me konë mo me presidentin Thaçi. Pra mama, të sa më në përpara, sa së më ke thonë ti. Po, kjo vërtet është. Po, është hipokrizi kjo. Po, ma herë, që ata, të thëmë, Kurteshi, kësishtë ishë përgatit mu balafaqu me këtë akuzat, se kjo ta e në të dalë debatë që sa ku. Po. Me akuzat, po... Mirë, nëse regjia është gati para se të na japë, po thëmë, përqinjet e votave në Gjilan, letë mi shënon pytjet e veçanta, nëse letë mi japë pytjet e veçanta, edhe pastaj edhe debatin nëmër 2. Unë kam luajt vetë futbol për tu, po pa unë do. Keni qenë portier ose si mus? Jo, unë kam luajt, futbol kam luajt. Ju keni luajt për të dhe asini këto? Jo, ende pa ndo. Unë e kom pa dhe më rritë ma të klube për kur se kom pa të luajt. A shumë je i rritë. Pse së më ki pa të luajt futbol kërë? Kalzoj njerëzve drejtë. Edhe dyta. Por me kesh edhe pak ma shumë, cilët janë antarët e kry prokurorit, prokuristë e Melori Gjilani që janë pënsur në administratën komunalë Gjilani, tu i ti? Po, do të jasim. Pjera? E para, besoj që vikon letar rezervë. E vetë se s'ka posë mundësi për kontë. Edhe e dyta, unë nuk di, emën bë emën, nuk di ndikim nga prokuroria e qarku Gjilanit. E rrethit Gjilanit që në administratë ka diçka tillë. Definitivisht nuk e pranoj edhe në kohësi e tillë. Sa për futboll, besoj që s'ka përri se kur unë e këm lonë futbollin, kyve që ka fillu me i pa në deshet, me gjas. Me gjas, për herë të parë. Në vitin 1977, për herë të fundit këm lujtë, 17 vjeçare, dhe jëmë detyru me lonë. Si unë një, zote Kurteshi, kur... Bashkëtetarin e ti, shefi vetë i partijës Gjilan, e ka erimu, e ka vizatu, e ka cilësu me fjallë ofenduse. Si njeri, jo si politikan, jo si kandidat. Si Sami Kurteshi, e cilë e një familje Nazirin Gjilan. Si oni personalisht. Sinqeresht, këtë pytje nuk më ka vetëm më bërshve, ka dhe fëmijët me, ka edhe nonës teme, edhe migës teme, agës teme, edhe njerë që i njefë shumë mirë. Qështë o një veç personalisht? Largoje kandidaturën ose politiken? Pra ndaj, unë jam një mirë kur ka folë për Lutfi Azirin si politikan. E të skotë dalëm. Për Lutfi Azirin si njeri familjar, unë nuk kam leju kur me folë kur qo. Edhe am po tëri tash, asë një fjallë nuk e përmendi për familjen, për jetën private, edhe s'lejoj kërkon një jetën private, edhe për familjen, se tash këta student duhet me ditë. Një ndërshok të ngusht të babajt Lutfi Azirit kam qenon. Sëpse na kemi jetu bashkë në Zvicër, unë kam studiue, aj kanë dimuaj, ka që një mërgjimtari mirë, i devoqëm, një muslimani devoqëm, unë e kam qenë një marxist-leninist. Edhe një muslimani devoqëm e ka dasht, po, aj e ka dasht një marxist-leninist. Ky ka qenë aj paradoksi që i ka lidhë shqiptarë gjatë historisë. Nuk me ashtrin dorën live, se po të presim. Po zotit Aziri. Unë e tregova që shë kemi. Unë e amë përmër në Gjilan. Më duket ju pëllut. Sa kom përzamër në Gjilanin. Sa kom përzamër në Gjilanin. Dhe i din shumirë. Këto janë dokumentet Gjilanit, pra. Nëse ka fjallën për Gjilanin.
Edhe unë besoj që zoti Azire ka shumë për zemër Gjilanin. Ta nuk kanë qef. Nëse është i lokës, po e ka qef me qujtë vetën lukta i Gjilanit. Edhe thotë unë jam për Gjilanin. Sa herë që ja përmen një fakt, ikin, shefen, një të minit, vetë vendosja vesh një të mire ka. Pranon me ngrej zhak, po me ikë edhe më friksun, nuk pranon. A më ka kushim... Jo, vetë vendosja nuk friksot. Vetëvendosja është subjekti që ka demaskuar edhe degraduar kriminalitetin e partive në pushtet në Republikën e Kosovës. Kjo është shërtja. Ki morë pjesë aktive për 6 vjetë si... One ka morë pjesë... Cilën të kemi zxedhen me ushtru dhe... Që 20 vjetë në politikë. Kur ngrejnë zhakë, ka kush në bronë ty. A ti... Asë një shambull në mbrojtjes bashkëtarëve të së këtë regu, asë verbalisht, që lema fizikisht. Për juve, zotë Jazirë. Për asken. E, mirë, jo për asken, jo. Shkojmë politika sistemë. Jo, ka dalë, së pëndër prejtë. Një, onë, jo, vetëm dhe qka. Për zotin Azirë, unë se kam anëmik politik. Nuk e kam. E kam kundështar politik. Se kam asë kundështar personal. Asë një cent ose milimetr tokës babës ma ka marë. Asë që ku marë. Që që s'kemi asë një kundështi personale. Bile edhe kemi misi. A i një misi familial? A dhe misi jemi. Sa i përket qështjeve publike, pasuris publike, politikës publike, na jemi kundështarë. One nuk isha dashtë me personalizimit tila me kalu në anë misi politike. Por ndryshë, zote Aziri, pjo të regoj dhe më thonë, që s'munët me mbrojtë më, one që 40 vjetë merëm, kur ke qenë ti fmi, one merë me politikë. Kur ti ke qenë fëmija dhe t'ka rritë baba dhe t'ka folë baba jëtë për do pjestar të OMLK-s, Organizatës Marxist-Leniniste të Kosovës, unë e kam qenë njëri për tyre. Edhe t'LPK-s, baba jëtë kur t'ka folë, baba jëtë e ka ditë kush jam une, edhe me gjatë t'ka folë. Pra ndaj, nuk banë me i personalizu këto shokë të tua në kënej, sepse baba jëtë ka qenë njëri për i shokëve të me. Qoftë nacionalist, zban me personalizu, sepse ne nuk jemi anëmiq politik, ne jemi kundështar politik. Nuk jemi qenë asë kundështar politik, deri vonë, keni zgjedh, edhe zgjedhja është e juja, sepse ne kemi dëshmu si Gjilanas, kemi qenë për kras, edhe në beshtetës, edhe në mbrojtës, në gjdo situatë, kur ka pas nevoj. E kështë që kemi mbet. Ta zgjedhja juve është politike, keni vendos mja fresku zemrën në dikuj tjetër. Regjia, të lutem në prapavi, ose në ekran, na i vendos përqinje dhe votat e kandidatëve për Gjilanin, dhe këthemi, se paka shumë ju e komentut, vetëm deshëm mja rikujtu shikuzve, se qëfar realisht kanë foljur ata në atë që e komentuat. Lutfi Aziri, 23.5% dhe 27.7% Sami Kurteshi. 18% Recep Kadriu, 8.53% AAK dhe rezultati në FIS. Recep Kadriu, gjithësisht AAK dhe Lutfi Aziri, gjithësisht LDK janë në një bashkëqeverisje të lumtur në Gjilan që 4 vite, nuk shoh asë një mundësi që të jetë ndryshe edhe kësaj radhe. Mbi këto dy shifra e mbështes pëhimin tim të mëhershëm, që gjasat që të ketë garë të hapën në Gjilan, janë të barabarta pëthuaj se me zero. Nëse im ledhim këto dy shifra, thjesht matematikisht e përbëjnë shumicën e duhur edhe matematikore për fitushin. 52% vetëm në këto dy, pa... Vetëm këto dy, pastaj, por, s'duhet i njëruar faktin edhe të probabilitetit që PDK dhe LVV në Gjilan të kenë një mardhënje më të mirë se që po paracitet në publik, pikresht përshka këtë originës së përbashkët të Zenurit edhe Samirë. Saksisht. Po flasim për originën politike. Atë OMLK-ën, që nuk është Zënuni, OMLK, por realisht pjesë asaj levizjes që herquët LPK, herleka që këmë sa tash, është realisht jenë pjestarët e këtyre dy familjeve në Gjilan. Zënun Pajziti do të aketë jarë zakonisht fështirë që kujdo në Gjilan të drejtohet me kërkes që të votoj kundër Sami Kurteshit. Berat? Po këtu
fisi e kupton më mirë këtë punën e matematikave zgjedhore, po seriozisht kjo është tash në lëmin e kuriozitetëve, pra nëse tash mujna me folna veç si kuriozitet, çka nëse 16% nuk ndodh më përmbys 16% plus këto që këto që po thot fisi, AK-ja është e konsoliduar me 9%, pra është si më thonë 2-3 pas zgjedhjet e fundit, AK-ja është aty, ky Recep Kadriu, biznesmen me gjas, e ka disa vota kogja me gjas, okay. I ka kogja të konsoliduar me elektoratin. Po edhe ka pas bashkëqeverisë Gjilan në plot kuptimin e fjalës. Jan bashkëqeverisë. Po ka pas plot kuptimin e fjalës. Zoti Kadriu ka pas kompetenca në Gjilan. Na këtu në rundin e parë patme diskutu për mundësinë që zoti Aziri e kena pas diskutu këto që a do ta kalojmë me rund të parë pra Gjilanin. Po. Edhe realisht nuk ishte shumë larg audin prej synimit. Edhe mirë po për zotin Aziri është me rëndësi, nuk është fitoria minimale, është një farë lloj dominance elektorale me pas në Gjilan, e cila unë dhe Matutje i qëndroj asaj që kemi thonë herën e parë, e lansën zotin Aziri si njonin për 3-4 figurave kryesore. Ai është njonin për 3-4 figurave kryesore, mirë po herën e parë nuk ka pas kaq shumë vota. Tash për kundër gjasave, pra kërkush se ka prit këto, nëse këthejmë imra pa pak në ku, në gjatë verës, dhe duj me qenë një qmendur me mëndu që këtë do tjetë rezultati i zgjedhjeve lokale. Pra vetë vendosja partia parë në zgjedhje të përgjithshme, në sondazhe gjithandej partia parë. Rikthimi jashtë zakonshëm. Rikthimi jashtë zakonshëm, po flasim për 20% për mbysje. Pra janë pej qershorit në muajin tetor. Pra është një përmbysje e madhe. Zoti Aziri e ka bo këtë, edhe unë e parashoj që kur do që të ketë garë brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës, unë mendoj që jo vetë Lidhja Demokratike e Kosovës, me një analizë shkurt, votuesi edhe këtë herë, tash nëse partitë bëhen shurta dhe nuk dojnë me ngu votuesin, është problemi tyre. Mirë po dhe të PDK-ja, votuesi ka votu Prizrenin, Mitrovicën, Ferizajin, pra nëse i këqyrën partisë janë kërkun ata njerëz. Pra PDK-ja mundet me shku kundër rrymës dhe me thonë në ju i njëre e prapë në parti. Po votuesi po të tregon kanë për dënë për antarëve. Njëjt e kallet DK-ja. E ki Lutën, Gazin, Arbanin, Agimin, pra janë shtyllat e partisë që po i sjellin vota partisë, e kjo garë për Lutën është e kësaj natyre. Unë e konsideroj që njëni për kandidatëve ma serios të DK-s në zgjedhjet e ardhshme parlamentare për kandidat për kryeministër, du të me qenë Luta, sepse nuk është veç Gjilani, është një betejë anamorovës për me rikthyve mendjen, edhe herën e fundit e kom thonë këtu, pra një farë lloj levizje e... Ka qenë realisht anamorava e ka sjell numrin më të madh vota në Lidhjen Demokratike në zgjedhjet e përgjithshme. Po, edhe plus Abdin me marr kështu si si më thon ato pikat e fortat të LDK-s, ka qenë Dugaxhini, peja u rikthy dorën zemër, po i stoku jo më çush është kanë, o ka shku Podujeva, edhe tash ka mundësi më ardhë njëna. Abdin është partia vetme nacionale në vendin tonë, e cila nuk e ka, si më thonë, një pikë për 17 vjetë. Abdin, LDK-ja ka leviz, edhe kjo të regon shtratin elektoral të partisë, e cila nuk është shumë e varën vetëm për një qendre. Pra mundet me leviz elektorat i saj, me një rënje në Dugaxhin, me një rritje në Podujev, pasaj një rritje tjetër në Anamorov. E unë mendoj që LDK-ja, posaçërisht marr parasysh rezultatin e para 4 viteve në Anamorov, i ka hinë bërgja në Morave, sepse i ka fitu landslide, i ka fitu Ferizajnë, i ka fitu Gjilanin, i ka fitu me Gjos Kamenicën. Krejt, Vitin. E Vitin, e në nivel që ndror, nuk e ka pas përfasimin e duhun kjo. Pra ndaj unë e menoj që e nëzjet e përgjithme u penalizu në Ana Morave, u penalizu në gjitha komunat, Ana Morave si të prap e rikthy në Lutën, edhe Vitin, pra nuk dashtë në minshua këtër të vetë, mirë po jadan një përgjigje partisë, se ne po të cilëm vota, po të bojmë parti seriozët madhe, mirë por nuk e kejve mendjen, pra nëse e këqyrë zotin Abdullah Hoti, profesionisti mirë, po jo në epicender e elektoratit madhe, po adha të atyre të rathina. Kështu që, që ka pëdojnë me thonë, Ana Morava, Gjiloni është, na jena me LDK-n, po LDK-ja duhet më konë dhe ata me neve. Pa, Astrid, se para se me kalu në temën e dytë. Po, tash kë punë, gati se në vijat fisit, do më thotë, nuk kam asnjë dyshim që votuesi i AK-s shkon me Lutfi Azirin, edhe që kjo ka me qenim jaftush më gati se
me shpall fitus, besoj që një pjesë e votuesve të vogël janë, po të nismës, shkojnë, tash te ky votues i PDK-s jam i sigurt që ka atje një far qoftë koalicionit më sheft mes PDK-s dhe VV-s, dhe ky koalicion i më sheft mes PDK-s dhe VV-s që është bosht, për një arsye shumë të thjeshtë, që zoti Aziri ka qenë i paqasshëm për një koalicion në mes me të ti me PDK-n. Po me koalicion, pa koalicion, një pjesë e votave të PDK-s që në lidhur me qatë originën e veprimtarisë politike të kalumës, shkojnë ka kurteshi. Këto nuk, me kësa, këtë matematike që a shojmë, nuk një mojnë. Dhe më nuk një mojnë, nuk e bojnë krytarë. Jo, dhe në fakti që një pjesë e vogël në Partinë Demokratike është e lidhur me Zenunin, dhe fakti që ky grupacion me prejardhje, prej marxizëm-leninizëm, nuk i ka sjell vota kryetarit Partisë Demokratike, tregon që Partia Demokratike një pjesë e saj e ka një orientim tjetër ma liberal, sidomos në Gjilan. Pas, parasysh, përderisa vendosja në shumicën e komunave është rritur në dëm të LDK-s, në Gjilan është rrit në dëm të PDK-s. Realisht është saksisht kulturalisht i njëti votus. Realisht ama, këtë që ka marrë vetëvendosja fis, e ka kry punën me Sami Kurteshin. Edhe mendoj që është ashtu, sepse vetëvendosja është një filial e nacionalizmëve të pak nashur brenda PDK-s. Është aty kalohet prej vetëvendosjes, prej PDK-s kalohet për flamurin kuqezë, kalohet në vetëvendosje. Do është ta më lidhë pak vëtën edhe të kjo që e tha Berati, dhe më thëmë, kjo rritja, kjo rezultati shumë i fuqishëm në të fjazirit, kjo ndryshimi shumë i madhë në këtë rast, edhe kjo rikëthimi këti votusi që u shpërndo në zhjene nacionale, mendoj që është ka pak edhe një mesaj. është një mesaj i aty me votusve që janë të LDK-s në pjesën e Gjilanit në këtë rast, që edhe kërkojnë diçka ma shumë. Pro nuk mendoj që Lutfi Aziri e ka rrit këtë bazë votuesve veç me binjen që ka me qenë kryetari i Gjilanit. Mendoj që diskursi i tij ka qenë atje, nëse jo diskursi publik, diskursi i hapur që dojnë një peshë në qendër. Pro dojnë një rikthim në qendër. Unë jam i bindur që një rezultat i mirë me këtë ka me bëu Azirin kandidatin kryesor për kryetar të LDK-s, madje edhe për kryeministër. Madje në çopse nuk ndodh kjo. Madje në çopse nuk ndodh kjo, se unë e di për shembull si janë sill edhe cili ka qenë reagimi i gjilanasve në zgjedhjet nacionale, që u pa në zgjedhjet nacionale, me faktin që e ke pas Abdullah Hutin kryetar për kryeministër. Pra ke pas abstenim ndeshkim të LDK-s për atë punë. Ana Morova në këtë rast Gjilani, domethënë nuk janë të gatshëm më të jalojnë këtë Kosovës përgjegjësinë e madhe, ndërsa ata atje në një farë forme konsistent në vota. Ja kanë jep këta Ana Morava në herën e kaluame. Tash janë ngon shumicën e vendeve atje. Pra, dhe kështu që gara ka me qenë e madhe, po dhe përgjegjësia e LDK-s që sillet me këtë votues, mendoj që e ka alarmin e zgjedhjeve nacionale. Nuk po zgjedh më Gjilani kryetar Gjilanit. E kam një pyetje astrit. A beson që zoti Aziri ka pas ofertë për me qenë kandidat për kryeministër? Jo, s'ka pas ofertë. Nuk besoj, jam i informuar që s'ka pas ofertë. Dhe më kam informacion që s'ka pas ofertë. Jo, vetëm që s'ka pas. Po nuk është që i ka mungu ga dishmeria me pranu ofertë. E kam fjallën për herën e fundit. Ti e ka, nëse po fletë për atë koalicionin e po... Unë për të fundit për fletë. I ka fol... Për qëshor. Për qëshor, jo, s'ka pas ofertë. Mirë, po shkojmë në pjesën e dytë të temës, me keqardhje po thëmë se edhe unë do të me pas një qëndrim tash, se qeveria Kosovës sot ka vendos një kriter turpshëm në vendimet e saja, dhe atë prej kryeministrit dhe gjithë ministrat kanë ngritur dorën për, po themi kështu, për të mercenarizuar edhe luftën qëllimtare, edhe atë që quhet rastin Kumanova. Është për keqardhje që kjo qeveri dhe këto vendime asë nuk komentohen dhe na turprojnë deri në skaj. Ky është komenti im, shkojmë me tutje, besoj fis e din qëfar ka vendosë qeveria sot, i kanë të dhënë 600.000 euro taksat tona, pa na pyetur familjeve të rastit Kumanova dhe deputetve që atëherë kanë marrë paga nga kuvendin e Kosovës, dhe kanë votuar
ato që quhet kushtetuta Kaçanikut. Sikur në këtë vend kërkush ose askush se ka dëshirën për liri dhe gjithçka po kthehet në monedhë, gjithçka po paguhet. Kështu është edhe me veteranët, kështu është edhe me delegatët, kështu është edhe me rastin Kumanova që është turpi i kësaj qeverie dhe ndoshta rasti më i keq që ka mundur me ndodhur në këta dy muaj. Një koment juaj në fillim, Berat. Po. Ramushi shquhet për këtë lëvizje, unë seriozisht nuk i kuptoj ko pas kohë. Ban disa veprime të mira në kontinuitet, edhe pastaj kthehet edhe i përmbys gjitha këto. Për mua edhe kjo ka qenë pa kuptim. Pra, për çka? A ka qenë aksion i organizuar Kumanova prej nesh? A ka qenë zoti Aradina informuar, edhe a ka qenë organizatori zoti Aradinaj? Pra, ona është gjitha para gjykimet. Pra, a du të me mësu në histori na rastin e Kumanovës si pjesë historisë tonë, më thonë që na e kena pasë edhe një betejë që tu, edhe nuk patëm fatë në vronë, a qka? Pra, kjo nuk mund është të me dhonë lek 200.000 euro, edhe mas me na shpjegu kontekstin, nëse ka kontekst, nëse nuk është veç një veprim ad hoc i zotit Haradinaj. Pra, që këtu dikush do që e qënë rastin e gjykatë kushtetuese, të dyja rastet mund po të eliminohen. Po kush me qënë këtë shëqëri frikacakësh? Një qytetari vetëm nëse e qënë. Sa me kurtesh. Sa me kurtesh. Jo, se ta se qojnë. Ta se qojnë. Ta mundën me kërku me rritë. Fis. Mendoj që është jashtëzakonisht vështirë të shprehemi për familjarët e rastit. Jo, jo për familjarët, për qeverinë po flas. Qartë, qeveria në rastin më të lehtë thënë, thjesht ka futur në një konflikt me një shtetësi. Sepse fakti që na e përkrahim, kjo është me përkrahë atë aksion. Zoti Haradinaj nuk e dim çfarë rrethana ka për këtë vendim, po cila do që të jenë rrethonat, rezultatit do të jetë i keq. Rezultatit do t'jetë i keq, sepse neve na ndërlidh me përgjithësitë e asaj ngjarje që ka ndodhur aty. Ajo ngjarje ka qenë jashtëzakonisht e rëndë, ka qenë plotësisht e montuar dhe ka qenë e qëllimshme. Nëse e shohim ku ka ndodhur konflikti i Kumanovës, ne e shohim që ka ndodhur në të vetmin vendbanim, shqiptar i cili shtrihet nën autostradë. Ai konflikt nuk ka ndodhur në Likovë që shtrihet mbi autostradë, sepse territoret mbi autostradë nuk paraqesin rëndësinë gjeopolitike që kanë territoret shqiptare nën autostradë. Për këtë arsye, duhet thënë që ajo ngjarje ka shumë pikpyetje që cilave duhet t'i dhënë përgjigje dhe mendoj që në plotësi është e gabuar që Prishtina zyrtare ndërlidhet me atë ngjarje. Sa i përket deputetëve të Dykorikut, mendoj që ato çështje duhet të zgjidhen me ligj. Duhet zgjidhen me ligj, duhet votuar, duhet parë nëse ata njerëz meritojnë me të vërtetë pensione apo nuk meritojnë pensione. Let vendos shumica. Unë një prind të shokëve të mi, të familjisë, cilët kanë qenë deputet të asaj legislature dhe me plot kuptimin e fjalës kanë përjetuar vujtje, disa prej tyre. Vujtje, shpenzime, e tjere tjere. Ta shnëmë... Kundër që ata, 11 deputet që kanë votu kundër ndryshime kushtetuese, nuk janë në listë për të shpërblyer, e janë ata të cilët janë zgjedhur në masat dhunshme. Po me masat dhunshme të kjo, pa marrë parasysh që brenda masave dhunshme, këta në një moment e kanë rikthyer veten dhe kanë votuar. Dhe tash, na i eliminojnë njerëzit që kanë bërë një akt historik, kanë votuar kundër ndryshimeve kushtetuese, edhe këta hynë në një që kanë qenë deputet, se këto kërkush nuk pe analizon se çfarë ka ndodhur. O nuk e din memorien se çfarë ka ndodhur dhe kush është shpërblyer, o nuk e sqarojnë realisht në publik se çfarë është ky veprim i qeverisë. Që përveç kësaj, më fal. Mi e kishe bërë me shtuq aty edhe një pikë tretë të paradoksëve të zëvendës ministrave. Pra, kjo ndoshta është edhe më dëmshme se këto dy tjetër. Jo, batan. Kalkulim, është marrë po kalkulim. 59 janë bë. Kalkulim është. 59. Më shumë kanë marrë gjithë buxhet çta, sesa krejt çta tjerë që e ka i përmend Nina.
59, edhe duke u rritur numri. Pra po rritet, këto sene në këtë qësnin tonë, po get, abëdin, tash kur pëmësot me të keqe, njeri ma nej, abëvish po kalon edhe pak e keqe, ja? Që më tha, njani pe i kolegëve tonë politikë, ma bonin i ditë e pat një shpreje shumë mirë, tha, ngëm, tha, nëse nuk është në kushtetu, ta shqyqo që unë kushtetu që du të mi posë kuvendi 120 veta, ta se ta këshin rritë, ta 180 këshin bo, abdin, mas më konë kategori kushtetu, se dhe e vetë një apështim, tha, me kalzu, tha, na dhe në kushtetu, sa zëvëns ministra du të mi posë, sa ministra du të mi posë, pro këti veni, këty në politikanëve, nëse nuk ja përcaktën qartë, më shkru aty, a që to së pëta respektojnë, le mo kur janë shkru. Astro. Po qërë, baton, tash, këtu isha në lidhë me qatë fakit, nuk, tash, parët që po shpenzohen, jenë problem. Po ato parët po na shpenzohen gjatë ka. Një pe aty me ka po na shkojnë parët që se dim me çfarë efekti, jo në këta zëvendës ministër, tani janë këshilltarë të nicin sen në mënyra që menaxhojnë publik të ndërtë, vetëm kur po him të parët, au dosh më ajo këto parë, pi bjen me kop vishni cop të vogël të një tonsie të madhe të kesh menaxhimit që u bën për vite, po vazhdon më bë. Tash këtu te ky rast i pozitivisht i grupit Komanovës problemin shqetësimin e kom, a ka me pas efekte që i te kalojnë parët? Se nëse është koqit kjo në, në atë ndime ndaj familjeve, hajde, po kjo është një problem që mundët nga shkaktu, mundët, a, po, qëfar problemi këna pas me Maqedoninë? Po, në ndimu familjeve. Po, dhe familje të cilat protestuan, është marre, nëse i marrin 10.000 euro tash edhe heshtin të shpia. Po, ja, është cilë është, se cilë është logika, që ka pjo bojnë ty në familjeve na? Tutën se kom aty paton, tutën e kom, qëfar efekti ka me pas tash, pezom në raporte me Maqedoninë, qëfar efekti ka me pas një veprimi tillë që e te kalon parët në raporte me Bashkimin Evropian. Adin, në këto probleme, ma shumë, në këto dy pika, ma shumë friksohëm, se sa që është shpenzu parat. Nuk me nejë që me në mirë vendimi, u bo shpejt, diçka mshele një, mshele një idhne, mshele një nervosa po, këtu. Ka pak edhe konotacion elektoral, ka këj vendim. Po, elektoral mund me pas konotacion, po. Edhe të kjo baton, do po, më të kjo pjesë. Po, po, konsekuenca e politike është shumë e madhe. Po, një qëfar konsekuenca e në vendrinë të një qeveris. Njerës të cilët kam pas, e ke Dardan Gashin që ka pas qëndrim, që është Zëvendës Kryeministës, e ke Enver Hoxhën që ka pas qëndrim për Kumanovën, i ke Halil Matoshin që ka pas qëndrim të rep për Kumanov. Është këshilltar, është këshilltar. Jam veç për përmendi do njerëz që kanë pas ndërime publike. Sa komplet kabineti ka votuar për? Sa aty në qeveri ka votuar? Po. Është nuk di, është domethënë do të më pas ndërgjegje të munguar që të bësh një veprim të tillë. Kjo është çore. Okej, që të jemi sinqert në faktet. Ky Ramushi ka konsistencë këtë rast. Edhe kur ka ndodhur akti, okej, ka qenë lëvizja vetme, që nuk e ka, nuk o distancu për jaktit. Po, veç, as nuk ka pas qëndrim për jaktit. S'ka pas negativ. Jo, s'ka pas hitë qëndrim. S'ka pas negativ. Pa. Jo, ka pas, si më thonë, ndoshta Dauti ka pas, ka marrë pjesë në vërrime, gëmë. Po, si ka pas. Donika ka marrë pjesë nëse të kujtohet. Po, po, po. Vërrimi është të dëshka, ka pas bashkë luftetarë dhe kohën, kur kanë luftuar bashkë, i shka njerit vërrim. Tash më kujtohet, Donika o konë pjesë për bërse e do manifestimeve. Mirë, Berat, unë e përra thëmë, mirë, a duhet mi dhonë Lavdin Muhaxherit, familjes Lavdin Muhaxherit, 20.000 euro, për faktin se a i ka pënu në këfor, edhe ka pas, ka qenë një qytetar dikur? Qërë? Po, jo, po kjo sështë... Po, qërë, pe i dytë si, të i përmene që ta. Pra, hipokrizia me modë është njerë se kanë pas që ndrim një ku, e tash për një pozitë zyrtare, e që i ndurë në abdinë për sësëtin sen. Gabim o gabim, na pepranojmë këta. Gabimi është i të mërshëm. Na kemi pas, e kemi pas një mungesë... Ashtë asë delë shumë i të mërshëm, më fesë, në delë shumë i të mërshëm. Politikant serioz rrinë me flamur në dorë. Okay, ka dhënë familjes në dorë, Abdin, se... Ka dhënë familjes, po, mirë, po, ta shqitoj është këtë hileja, Abdin. Që, se ajës po thëtë që pjavon, Abdin, asë për mund brojt, asë, Abdin, diqka, asistenë sociale për familje. Po e kuptojmë, po po, Abdin, pedim. Po, këte konotacioni... Po, a ka me pas konsekuenca jo, se që s'ka, se që s'ka problem. Po, në gëmë. Nuk mund të më thonë Bashkimi Evropian pse ka familje, apo kujtën, se këto t'ja kumdon se janë ngarnojnë keq. O, jo, jo, nuk është mohabet këtu qysh interpretohet ajo publikisht. Qysh interpretohet ajo nëpër kablograme. Hesapi është shumë i thjeshtë. Kablograme qysh na komentojnë ne. Jo, jo. Nuk zgjon mirë po na kurrë atë. Jo, jo, po ato janë të vërteta se çore ambas janë që u bëm 20 vjet që prisi jem në shtet edhe na nuk kem liberalizim vizave. Këtu janë pasojat. Për shkak këtu në vendimeve. Po si ne një çorbë të gatuar tjetër kund. I parët. Të mërsësh të vlerësuar me shumë negativisht, u qum 3 vjet mrapa edhe e morëm autorsinë me të. Me këtë
lëvizet sot. Mos pa eksagjerojmë pak fis se tash nëse nëse kena marr autorsin atë. Është eksagjeruar? Jo, jo, me marr autorsin baton ka dal. Ka dal. Po cilë është e kanë çu gishtin 21 ministra. Jo, nuk kam na më thon këtu e kena marr autorsin se kena marr, nuk mund të më thotë qyteti i Kosovës e ka marr autorsin, se është ajo atë kena problem me vetveten, mos kem problem me ministrat. Është vendimin e qeverisë. Nuk e di, unë shpresoj se sot ai interpretim. Ai për më shpërbyni diçka? Po s'tash sa sot ai interpretim. Jo, çe pritë mbledhën e parë të UN-it, të rrezojmë. E shohim çysh ka me veprimin. Unë s'po pajtore me veprimin, vetë s'po du me jap çish kallt alarmit pe qitushit që na diskvalifikon neve dhe na izolon totalisht. Nëse nuk e jap, s'po du me dalë pe neve kjo punë. Atë minimalizu vendimet e qeverisë, të cilët e çojnë gishtin ministrat pa asnjë reagim. Do me thonë, ti kemi të bëjsh me ministra kupi, ose të nësë kanë të gjegje. Të zgozëm e shë dhe pak që të mua betë. Pro, nuk o mirë, po këta një numëri të në që jënë dek atje, jënë konë ushtorë të qëkes. Po, e vërtet. Okej. Ata e në heroj deri vitin 2000. Po, kësë shpërblej, adhin, unë po du me arsitu të ashtetojnë rolin e avokatit. Pro, kësë shpërblej ata për aktin, na dim që këtë fakt e ka shpërbluj për aktin, mirë po legalisht i s'mundesh me kapë, si këtë të në shpërblej familjet, e cilat, këto familje bëjnë pjesë, gjithashtu janë familje që aty në herojve parat natë nënës. Apo kupten? Është një pjesë... është heroj rrugës edhe botë kriminel mas një kohë. Pedi, po... A dini ju sa rastet plot, a di sa është të Amerikanë, janë heroj që i vëshlirojnë me 10 vende, edhe një një moment kër e kry një akt të rëndë të vrasis të fmive ose të një grupi, a i botë kriminel. Balkoni është vend, po jo, jo. Nuk jo, kjo ndërgjegje shëshnore. Nuk mundet heroizmi me të vazhdu ton jetën. Nësa i thot pjavdo familje, vë në vishë përdu me interpretu me mërë tash rulli. Nësa i përthot unë javdo familje, na përkuptujem se Ramushi mund pëlqej shumë, a ditë kërë dolë në shesh ka komuniku me ta. Pro, o konë për veprimeve të munguar atë skenës politike, ku një politikan delë mu guzën mu përbal me masën, edhe njënit mi thonë abdin shui, e i tha jo një më trim, thonë këfë shtrim shko atje, pro mund pëlqej, o këti Ramushi qush e menagjëj. Se Isa Mustafa, ashim tha që gjithë këta, si unë blidhë 30 veta në sheshtë e në Himrana, s'ka dole kërkush mu po me ta. Ky dule dhe u përbal me ta, bëdin, edhe i tha, s'pon vje mirë, sene, mi avdhon familje, tash nuk e kësha bo që aqë kritikja, bëdin, me lidhë me lafdrim u agjerin, se, bëdin, është pak ma ndryshe situata. Po jo, na po flasim për një njeri i cili në një kohë të jetës vetë ka punu në Bond Steel, ose ku ka punu dikun edhe ka kry një veprim një qytetarit. Për një moment ka shku me luftu. Terrorizmi global është diçka tjetër. Këtë diçka tjetër është, adin. A, është diçka tjetër? Po është ma e ronë, baton, se po mdo këtë vishet devalvojnë. Po flasun e për terrorizmin, po flas për aktin e qeverisë. Po, baton, keq ka bo, po puna është që si ka shpër... Abdin, ka mujtë me bo dhe ma keq. Unë e përshpresoj që nuk shkon kë për teja, abdin. Se më thonë më shku për teja dhe mi glorifiku aktin. Abdin, se unë kë njerë jo kësit për demarkacion dalash, apo kuptan, kë jo ka ban gabimin matë madhë, unë e se nëzot qëto, veç pak. Nuk e nëzot qëto gabimin matë madhë. Unës po habitim se kur për ndëgjën, ndani ka njerë edhe diskursin e ju. Unë jam ka thamë më ko gabim, për nuk o gabimin ma i madhë i ti. Gabimin matë madhë ka aman t'izolu në venin me demarkacion. Se 200.000 euro për meni goshit, 200.000... Demarkacioni është ma i ronë se kërë. Absolutisht o ma i ronë. Jo, ma kjo atë në kutë shtenë, obera. O, nuk... Familje u ka një mu. Jo, ajde që përvashdo. O, na muj më mbrojt ashtu. Që kjo kodë, ku ka të shtenë, për mdo këtë shumë keq me u potencu. Po, dhe se përna është i kërë. Ti përdu ku shumë keq me u potencu. Hajde ta më shefëm një faj, se s'kam do. Jo, qa ko me thonë Zajevi? Ja vëdhash familjeve, 200.000 euro. Se kom halën e Zajevit. Se ma që të një nuk është... Qukime, dhe. Po, pe dekur në qohë të kalëzëm për këtë punë. Se qaq është gabim? Për besë qërë. Sërbi, ja, veç pak. Sërbis nuk pithojnë kur gjoni kriminel të luftës, veç pak. Sakt është. Po dhe po. Dole të aman që do. Po. Demek, ata po gudzojnë... Si një reagimi i njerëzve të Kosovës për një kriminel që filloj me do ligjerata. Po dhe pësë është apet nuk o njajt, apo kuptën? Nuk o njajt se na nuk e kena legitimu, vishpak. Na nuk e murëm ato pi burgit edhe më orë më dhonë ligjerata këtu. Prof, mija, grot... Asa të me që lirun pritje shtetore si u bënëm? Asa të nësi u bënëm pritje shtetore. Nuk o njajt. Pro, nëse Serbin e amnistoj një kriminel të me vullë, më orë më dhonë mësim atje. Edhe ma ne i kejtë bashkëtje ndërkomtarë në farajagimit me fështje po mirë, nuk o mirë, e ti pjef... Të gjithë që ata njerës deri në vitin 2001 janë heroj. Heroj të këti vendit, ka luftu për lirin e këti vendit.
Çitënit që jau ka dhonë Ramushi batën. Jo, jo. Çitënit që jau ka dhonë Ramushi paret. A janë kriminel? Pa familjeve. Pa familjeve dhe? Pa s'janë dhe, apo kuptën? S'janë, mundet më kohë gabim strategjik në alokimin e mjetëve. Jo, sa dikush të zjaveve dhe familjeve tjera. Familje duhet u dashë më shpërbly për ketë qytetarët Kosovës, nëse janë vështërsi për shkak se ju kanë... I ka shpërbly kë. Pra i ka shpërbly kë, ka mujtë me prish rendin e shpërblimit, se ta shë mundet më qua dhe familje tjera, më thomë pësë përna e për një dhe njëve. Që tim me venë, më konën e një familje dikujna, shkoj i thomë pësë vlasë përna e për njëve. Po, legalisht Ramushin, i shodha nuk në zë kryjaj, ta shëmë thonë, edhe ajo konë akti duhun. Se legalisht unë e menoj që krejt Balkoni bën krime matë më dhoja, qeverit balkanike, se sa që kjo. Po qysh dush, po pse për merë krasimin e të keqës, pse për merë si referens? Jo, jo, po nuk alo, edhe onë e përbajtora me gashin nga pak, nuk o qaq kritike, apo din që me thonë, ta shte na u foto me një konflikte. Ima te shohem njërë Maqedonin që apo dhe, do mund mështë kalzojmë në këtu që ka me po Maqedonin a e qërkimi. Vishti presëm njërë ata, tutën e kem që ka me reflektu që ashtu. A më dyqysh... Jo mërë jo, të gëgurit ajo qeveri ka pas sjele kriminale. Dhe me... Dhe unë qeveria Maqedonis nuk është kam shqetson mu. Asë shka thot, për asy se ata kam pas veprime kriminale. Jo, në vishë shqetsona nëse kam pas në e penges kështu, në e penges dërkomtarës. Qatë thojnë agenda evropiane dhe amerikane? Agenda evropiane dhe që ata pëtutna. Se për ata që thojnë? Po thëmë, komu bova, la, da u shkatru agenda evropiane sëtë, presëm, bova ki bëhot. Edhe kur bëhot, normalisht që e qeveritit mëro. Kumanuvës, këshili drejtus e akës, në atë ku, ka mojt një minut heshtje dhe ka lëshu kumtes për aktin. Pra, për du me të thonë, këta kanë konsistencë në këtë drejtim, për mira për keqë. Ata të paftyrë tjerë që jënë konë kunder që ta shëqojnë dërën. Aja një me hipokrizi. Këtë tipi pas ka mojt një minut heshtje, zdi ja këna trajtu në natë kuha jo që tim. Nuk e di, a kemi trajtu për mos harra. Për rastin nga shë. Mos harra, një minut heshtje kanë mojt për faktin si jenë vdek herojt e luftës. Po jo për aktin. Mos harrojmë se përflasim për një sen. Një minut heshtje të manë për që ata që jenë vratë që aty. Ta shna mujna me më nëzirë interpretime që fare dojna. Një minut heshtje jo mojt për Kumanovën. Se nuk o mojt për ata herojt e dymitës. Atë në të nëndës. Po, atëherë, nëse së është mojt për herojt e atërshëm, edhe është mojt për herojt e kanë huqë një deti të logikës. Ramushi e ka një sen, që të konsistencën e ti edhe këgja kur në zënë një drejtim, lem të jabaj një psikografi. Nuk mundet me më përfacu mu. Lem të jabaj në regullë. Nuk disa, a të nështë që është teti, veprimi shtetënore dhe veprimi partijak. Pësë së përfullin bërdo kërë parlamentare prezidenti. Me dhonë një deklaratë dhe ata... Po dhe ata janë njerës të cilët e kanë... Janë hipokrit po ashtu sa... Po dhe... Jo, kë sa hipokrit. Kë veç e ka gabim. Se kë hipokrit sa... Kë hipokrit sa... Kë veç e ka gabim. Nuk kam fjallë, lasë. Jo, seriosisht e kam. Hipokrit është që parë... Kur ka ndodhë akti me dënu, e tash milon paret. Se nëse ti ke majt një minut hirë, se veç bak. Edhe e majt me në intervjistin në Ramushit mas aktit, e ka shajt ma gjithënin dhe me kësallon gjopa thonë për vrasjen. Me drejt! Për vrasjen. Jo, me drejt për asy se ka qenë bashkë pjesëmarrëse në Krim, shteti Maqedonis. Edhe ka posë qëndrim evropian. Jo, vla, nëse ti, veç pak, nëse ti po thu që ata kanë bo gabim që atje, që shmë mbrojt shteti Maqedonis përveç që ashtu. Kalëzëm veç të adi, ose mja unëshu dhe një gjevgjeli me morta. Ideja batojit e fizito që ajo konë mëntim, ata e në organizator. Që atë është ideja këtu me që i po... A ka pos... Nuk e di kjo kush. Alia Meti e ka mëntu, a kush? Ja zdi, jo në lidhës kom. Po dhe, po dhe Alia pjesë, edhe Alia për full vazhdimisht, se nuk o puna. Une kom pos që ndrym për këtë punë, edhe për Alia Meti, edhe për shtetin e Maqedonisë, edhe Nikola Grëveski. Si unë zhej kjo ma betë, ku akon që ti me bo për që to. Na kena një Alia Meti, du i thonu në fulla me ta, më fanë thira nena, thira nena. Po veç mësë harroni që kemë posë qëndrimi Amerikan, qëndrimin e shtetit Shqiptar, qëndrimin e shtetit Kosovës, me Ministrinë e Jashtme të Kosovës, për veprimet të cilat nuk janë bështetje të shtetit Kosovës, nuk janë bështetje të shtetit Shqipëris, nuk janë bështetje të Evropës dhe shtetit Bashkurat Amerikës, dhe këtu janë aktet pa presedan dhe ndërhyres në një shtetë. Normalisht. Po. Qysh munësh tash qëta ministra që kanë folë dikur, sot e qojnë gishtin. Dardhan Gashi, Enver Hoxhaj, nuk po di kush... Ti qojnë gishtat dhe përstane dhja i shodhasimi e puna. Mirë, në regullosht, po unë po flasë për një akti cilë është i pa presedan.
E vërtet që kjo thëna një analizë tjetër ta bojna, se tash mujna me zgo dhe i nora një... Une përmendoj që shala kjo pun heshtet, nuk reagon as kush. Edhe qume, pare të ditakon... Qume, qume, të mashtë denis pas kanë raportusët, pas kanë raportusët, pas në me ke pas ka kjo 24 vesti me kë, Kosovës Katavlada i zdovi 10.000 euro për familjet e këtë në rastit e Kumanovës. Pra të raportojë, normalisht që kanë më raportu. Bile, bile, ka më konë shumë interesant, a ka më ardhë, se Zajeve ka të konfirmum një vizit në Kosovë, në taki me Ramushin. Nëse zgabojnë mujë në nëntore, ka vizitën. Dhe tora. Dhe tora. Nuk di. Ba shumë më interesant, a ka më ardhë, a s'ka më ardhë, a vëndë që kjo të duhet sinjali parë. Ta dalojmë që qëndrimi partijak, një parti politike ka të drejt me pas qëndrim për një ras ku do në bot, dhe e manë përgjëtsin për partin politike, po nuk mundet namën tim, namën qytetarve me marë vendim kryeministri. Kjo është e thjesht, këdo është namën qytetarës mundet, si partia kësë është në regu. Interesant kjo partij me patën. Interesant, nuk menoj që, Avdin, po, është temë interesante që e ka opra mushri. Unë menoj që, prap, gabim, po jo, si më thonë, më katë mërtur, Avdin, nuk është, fëqin të bojnë shumë azisë na, fakt që zdojtë më këqyrë në pasqyrë të nëna, edhe këto. Fëqin të jënë në të bë, berat e najmë të luftu. Fëqin të jënë bombardu për me prime kriminale o berat. Dhe me këtë tizolum në kanë lonë edhe pa qëtë rast. Dhe me këtë tizolum në kanë lonë. Për faqët zezë, jenë në kanë lonë. Dhe me rëos, ja kanë vendosë këtë bombat. Nuk ja kanë vendosë bombat si Beogradit, po ja kanë vendosë bombat publike për veprime kriminale që kanë bo. Dhe i ke pasat të bomba për tre muj. Kushe ka bo? Bashkimi Evropian, Shtetë e Bashkuat Amerikës. Në këtej, po në kështë problemi që është një stonë në shqipë bashkimi evropian, e qëta si kam vendos bombat, asë një për këtëme politikë kam vëtë korruptum, këta ja kam vendos bombat, se cili që i ka dolë kundër politikë kam vëtë korruptum. Kështë që me barë, me arë qaj rast, që i shqipë politikë kam vëtë që përpunojnë kundër shtetë, pja vendos kanë këto bombat, si të vëzit vëmëros, mirë shko. Nuk ju ngutet ato se veprimet... Ta shpe opën teme në mas dënisë, vëmëroj e si ka lidi me korupcion s'kan pos bumbat, ba të nas me krim ka pos lidi me emë në mas dënisë me Greqi. Dhe me kënjë tema bësht pëse Grujevskën e kanë hekë për qatë yët, veç geopolitik. Se këtu për krim, hajtë folim po për krim. Geopolitik, ke që punë? Po s'pedim nga që shragojnë ata alo. Se këtu bashkimi Europian veç një Tem, bazon, kjo është në vazhdim. Në kështë mendishme të korupcionit, bashkimi Evropian kërë së të regu në Balkan fërë të ndishëm për këtë qeshtje. Nuk e di, na nuk mund të krasojmë për asy se Serbia ka bove prime për një me kriminali me të gjithë të denurit e luftës. Po kjo nuk nga bënd që nga do të mu krasu me dikon nësë. Do të ishte keqë prapo, këthejna, njonit për qëtunit që ka morë pjesë atje me glorifiku, kjo e do t'ishtë edhe ma keqa, po din. Fakti që familjet, po du me fullë që është duf me thonë Ramushi, nëse e vesin. Me me këmë dollë me thonë që unë i komë një mu familjeve, sa në që... Mas mirë ti me gjithë një gjuhë. Na me bojmë këtë debati, po shpresoj që aje gjo një gjuhë... Vendimi është familjeve mi undimu, po ta shë diqa e sa qërësët, se vendimi është familjeve mi undimu, po. Po dhe kërë indimon familjes dush me gjithë një mënyrë. Po të vërbom në shefta? Ti po dhume, a, mi dhume në business media, mi po. E bon një mënyrë, nuk e bon kështë vrasë. Aje ka po në morvesh, e ka po. Nuk e bon ashtu, se s'kon nuk me gjithë atë, po thëmë, shteti është diqka tjetër për partijës, për NGO-së. S'ka mune kur gjë... Jo, jo, me ty na e, kom problem me këtë vendim, po... Dibë se po e vëzhë me... Vështë i e ma nervës se na, se na një tjetë, apo më tëtë... Dibë se pëndhime pesha e kohës që do vjenë, pesha e kohës kushton për generata, për njerës të ri, për viza, për gjitha këto. Nuk është kjo që ka pasoj njesër harrohet, se kjo shënohet mas dy mujve të vjenë thëtë davolin që a keve bove prim. Familjeve këmë ndimu. Mirë, nëse e nëzirë me familje, jemi lumë të. Po dhe, me familje vendimi, pa të atyta. Me familje vendimi. Nëse... Veç aty, apëdhe, se njerës të janë dënu, qërë, është edhe një sen tjetër. Apëdhin, se cëla familje ka drejtë, atë janë tribunal të hagës, si qënë familjet. Po. Ata janë për krimet luftës. Ta shpjegujme edhe një sen. Qeverit e krejtë Balkanit... Përfshirë qeverin e Kosovës. Përfshirë Nëse ty një mëndë familje më shku që të shpenzime, më shku mi po, më shku në burgë, si janë Maqedonia, dhe me levizë, me flajte, poshe bërbjet, pëse këta ko kanë ma keqë se kriminell të luftë, të skalëzëm?
Mojnë menë që të fjali që i ke thonë. Okay. Pse këta qenga në maket sa kriminelle të luftës? Pse familjet e kriminelleve të luftës? Mojnë menë që të fjali. Pse familjet e atyne që dyshohet për krimet të luftës? Po du me qenga në ma të mira ta, për qeverin? Po ta interpretoj logiken që i ke thonë, del diçka tjetër, del maket sa që... Jo, bre, jo, jo, unë po du me të thonë. Nështë, okej, okay, lem ta thamë kështu. Pse familjet e Ramushit, të Fatmirit dhe të tjerve, pas kanë meritu një tretman më të mirë, si ma standardeve nëse e këshyru me gjak të cipi Australisë, po thamë, sa i krimit luftës e konzirën edhe shtadhe këta kënina. Nëse e keni dirti në bashkësisë ndërkombëtare, apo kuptën, nëse e keni dirti në OKB-s, ai në OKB thotë që ky për krimet luftës, që ky për krimet luftës. Në një qetësi, në një qetësi. Pak Berat vetë. Jo, në një qetësi shtetënore Berat kur s'ka konflikt në region, kur s'ka kur gjon në një qetësi, çohen do njerëz me shkumë nis luftë. Unë mendoj se familja, familja. Jo, bisedë sa çfarë sa baton ti. Tash te mendimi i batonit. Nëse pse ai thotë që i kum ndihmu familjet, për ty kjo tash ka në rregulla? A ma pak në rregull, s'e kuptova mirë. Jo, është dashur me gjetë mënyrën. E gjoni fondacion, familje që shtrisë për shkakun se kanë humb diçka. Po nuk shihet, nuk shuhet për çësi, për çësi manovrime retorike. Kjo është, s'po di çfarë më thon. Nëse s'u dashur me ju. Unë s'ku fol për jo, çfarë fak s'u dashur me ju, vërtet pajtom. Po do s'u dashur, pajtomi. Po tash mase kanë duhet dhokti, e na thimë me analizu gjendjen. Dhe me a kom naro shumë keq, a ju, ju po dhoni kom naro shumë keq, më dhëmë presëm bre pak, dhe është që ka keq që është pëtutëm. Se në zhargon futbolit, na e na me një karton të kush. Për liberalizim vizave për dy qështje, për asyë që të qohet dikush i degës atje, edhe thot, na jemi mirë se NASA, edhe se laserat e NATO-s. Vishë pak, baton, edhe ato post-festum. Vishë pak, vishë pak. 3 vjetë i kena hu për demarkacion, 6 vjetë për pari i kena hu për krim të organizu me korupcion. Po, po, krim. Ja, se tash, apo dhe rane po paket, pse jena që është të keq? Tash, ma se i ke hu për të gjokë, a jena të bu keq. Ti ke hu për korupcion, për krim të organizu. Po, i kinë burë gjysën e njërë që 6 vjetë. Jo, lidhje. Një seri, një seri me primës. Jo, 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 jo shtetë bërse. Jo, si do mos mandatit të parë, kive prime kriminalisht, ki ki njerëzit burë për atë punë. Edhe i ke pas. Pak, baba. Po, pak e heqë. Menoj që s'kem që am ju bot gjeneratave cilat po presin për liberalizim të viza, për shkak veprime të tonë, se ju teket që janë, mendoj që janë veprime që kanë drejt për gjithë shka. Kaqës, mirë, kalum 12 e 12 e zgjatu ma shumë sa duhet, falim derit.